Prit, prit! Kjo ishte një përshëndetje në gjuhën e elefantëve. Më lejo që të prezantohem. Unë jam një elefant afrikan dhe unë jetoj këtu në Afrikë. Shikojeni. Ne elefantët afrikan jemi të njohur për vrirët tanë, që ata mund të jenë të drejta apo të kthyera. Ndoshta ju po pyesni veten për veshët e mi të mëdhenjë. Veshët e mi duken sikur hartë e Afrikës, apo jo? Si mendoni? Dhe unë i përdor ato për të larguar insektet. Dhe kur djevi është në kulm të nxehtësisë, unë i përdor ato për të freskuar. Dhe për të bërë pak e frikshme. Shikojeni këtë. E po, ndonjëherë funksionon. Gjithsesi, e shikoni këtë? Është e gjatë, por në fakt ajo është thjesht hunda ime. Ne me këtë bëjmë shumë e shumë gjëra. Ne mund të nuhasim. Ne mund të prekim. Ne mund të marrim ushqim dhe ujë për te gojës tonë. Mund të lahemi ose të ambulojmë vetën me rrëj. Elefantët jetojnë në grupe që quhen tufa dhe mamaja është drejtuesja. Ja ku po vinë tani. Kur të rritëm, dua që të jem si mami dhe të kem tufën time. Por deri atëherë, unë duhet të jem me grupin. Kjo quhet miropafshim në gjuhën e elefantëve.